Të nderuar shikues, përshëndetje, jeni me edicionin e lajmeve të orës 13 në Radio Televizionin Publik të Kosovës. Në mungesë të kuorumit ka dështuar të miratohet propozim rezoluta lëvizjes vetëvendosje për të paxheturit. Vetëm 31 deputetet e partisë së Albin Kurtit votuan pro saj, ndërsa grupet të tjera parlamentare u përmbajtën nga votimi. Krahas kësaj, të zgjedhurit e popullit dështuan të miratojnë edhe gjitha projektligjet të tjera që ishin në rend të ditës. Deputetet në mbledhjen e sotme i vazhduan edhe për 3 muaj mandatin Komisionit Hetimor për Hidrocentrale mbi procesin e licencimit, operimit, mbikëqyrjes dhe aplikimit për lejet e hidrocentraleve në Kosovë. Lëvizja vetëvendosje ka kërkuar edhe njëherë shkarkimin e zëvendës kryeministrit Driton Selmanaj. Deputeti i VV-s Libur Naliu ka thënë se deklarimet e Selmanajt janë të papranueshme, nga se sipas tij tregojnë mungesë respekti për viktimat e luftës. Edhe Rjeti Grave të Kosovës ka kërkuar shkarkimin e Selmanajt, duke shtuar se qeveria asnjëherë nuk ja dha prioritetin e merituar kësaj çështjeje. Ndrimet e Driton Selmanajt janë përtej raporteve tona me institucionet dhe formimin dhe mënyrën e formimit të kësaj qeverie. Pra, këto qëndrime të zotit Selmanajt janë përtej marrëdhënies tonë me atë që e quajmë qeveria Hoti, sepse çështja e personave të paqetur nuk është çështje subjekti politik apo individi, por është çështje dhe dhimbje që prek të gjithë qytetarët e kësaj republike. Bashkë me dëshmorët dhe të gjithë kontributit për lirinë e vendit, çështja e personave të paqetur përbën shtyllë identitare të shtetit Kosovës dhe vlerë të paprekshme. Andaj, dhe në këtë pikë, nuk mund të ketë tolerancë. Qeveria ka miratuar koncept dokumentin për plotësimin dhe avancimin për përmirësimin e legjislacionit në fushën e sigurisë dhe shëndetit në punë. Ministri i Punës Skënderi Qica tha se hartimi i tij është bërë me qëllim të përmirësimit të kushteve në vendin e punës. Gjithashtu, Kabineti Qeveritar ka marrë vendim për arritjen e marrëveshjes për eliminimin e trajtimit të dyfishtë me malin e zi. Zëvendës Ministri i Financave Agim Krasniqi tha se deri më tani, Kosova ka 16 marrëveshje të tilla, kurse zëvendës Kryeministri Driton Selmanaj ka njoftuar Kabinetin Qeveritar për zbatimin e marrëveshjes së stabilizim asusimit. Ndjekim deklaratat e zëvendës Kryeministri Driton Selmanaj dhe Ministri të Punës dhe Mirëqenjes Sociale Skënderi Qica. Gjojnë se brenda të mëjorit 3-2020, programi zbatuar në nivel prej 35%, 21 nga 59 masat planifikuar për këtë tremujore janë zbatuar plotësisht, ndërsa 64% prej tyre ose 38 masa akoma nuk janë zbatuar plotësisht. Ky koncept dokument synon të përmirësoj dhe fuqizoj kornizën ligjore të sigurisë dhe shëndetit në punë me qëllim të krijimit të vendeve më të sigurta të punës, përgjegjësime të qarta të punëdhënësve të cilat lidhen me sigurinë dhe shëndetin në punë, rregullimin me ligj i trajtimit të smundjeve profesionale, do thotë të ketë mbikëqyrje shëndetësore, kontrolla mjekësore. Sot zyrtarisht nis fushata e partive politike për kryetar të komunës së Podujeves. Në Xhimi Rudari, Lidhjes Demokratike të Kosovës, Shpejtim Bulliqi i Lëvizjes Vetëvendosje dhe Naim Fetahu i Partisë Demokratike të Kosovës janë në garë që të marrin mandatin deri në zgjedhjet e ardhshme komunale 2021. Fushata do të zgjasë deri me datën 27 nëntor, ndërsa me 29 nëntor do të votohet për kryetar komune. Partia Demokratike e Kosovës gjithashtu do të hapë fushatën edhe në Mitrovicën e Verjut, ku edhe atje do të votohet për kryetar komune. Zgjedhjet në këto dy komuna mbahen pasi dy kryetarët e tyre u emëruan në postet ministrore në qeveri. 124 pacientë infektuar me COVID-19 janë duke u trajtuar në spitalin e Pejës. Në njoftimin e spitalit thuhet se 3 pacientë janë në respirator dhe 101 në oksigjenoterapi, ndërsa 19 pacientë janë në gjendje më të rëndë shëndetësore. Kurse në Prizren, deri më sot janë bërë mbi 2700 teste serologjike, ku ka rezultuar se rreth 900 persona e kanë kaluar pa simptoma virusin COVID-19. Në spitalin e Prizrenit të ndonë se ende ka kapacitete, rritja me shpejtësi e rasteve pozitive po shqetëson stafin mjekësor.
Fondi bizneseve prej 5 milion eurosh do të filloj zbatimin sot në Prishtinë. Lajmin e ka bërë të ditur kryetari i Prishtinës Shpend Ahmeti. Ai në një postim në rrjetin social Facebook ka shkruar se çdo biznes i cili ka qarkullim deri në 50.000 euro në vit e që ka psuar humbje nga pandemia, do të mund të aplikojë për ndihmë në formë granti nga Komuna e Prishtinës. Në rrjetin social Facebook, Ahmeti ka bërë publike mënyrën se si të aplikohet. Afër 1 miliard eurosh dëmi i shkaktuar nga pandemia për pronaret e hoteleve dhe turizmin. Kështu ka thënë Hysen Sugojeva, kryetari I Odës së Hotelerisë dhe Turizmit në Kosovë. Shumë dëmi madh. Bile është aq dëmi madh që kena shumë me evitu. Me pak kujdes kena shumë me evitu, sepse është e palogjikshme në sallat me 100 me 1000 metër katror, bile 100 vet 150 kanë shumë me mbajt. Po mbyllja ka ndiku, po drejtën më thonë të i falenderu disa qeveritarve, po flasin këtë ras besnik të ajil, zëvenskri ministrë, disa ministrëve që në kanë në një farpon në kanë dëgju, ose I ka mërë sigjerime tona, në si odë hotelerisë dhe turizmit Kosovës, odë ekonomike dhe odë amerikane, kemi ndiku direkt që të kemi këtë gjendje, sad, dhe thëtë jemi ik për mbylljes, ne kemi ndiku që I kemi largu mbylljen. Po mësë të kishëm ndiku në këtë formë, ndoshta kishëm me qenë mbylje totale, qëla në kishëm me qenë edhe ma drastike, edhe meni fjallë, I kemi ik mbylljes, I kemi pështu milionat. Qeveria Kosovës deri në fund të vitit do t'ja paguaj orës shtesë policisë për 100%. Lajmin e ka bërë të ditur në kryetari sindikatës së policisë Shaban Tasholli, I cili thanë se do të kryen pagesat në tërësi, edhe sa u përket shujtave për të gjithë punojnësit në operativ, që punojnë nga 12 orë. Po mujnë e kalu me kryeministrin, do thotë jemi të kënaqur, sepse kryeministri ka premtuar që orët jashtore do të paguhen 100%. 50% janë paguar në mujin para prak, dërsa deri në vit do të paguhen në tërësi. Kjo është deklarata e ministrit e dhënë para sindikalistëve. Po pak nësit na vazhdimësisht I shprehum, tani për tani është pako është kërkesa të gjitha regionëve që të paguhen në tansi policia, a do të paguhen ajo, ta shofum, kemi një premtim për shujt, do të përfshin me pakon, dhe kërkesa e cila është e kahershme, është sigurimi shëndetësor, jetësor, e cili nuk po përfshinjet, që 15 vite në vazhdimësi pojmë kërkesa dhe kemë premtime nuk ka ndodhë. Mande e kemë edhe penzionin e parakashum, apo të regullë, si do qoftë, polista në dalin me 95% në penzion. Paramendoni ka punu para luftë 10 vite, 99 ka qenë për vujtje që shka qenë këtë popullata, edhe tash punon 21 vjetë edhe del me 95%. Kjo është ndoshta një përlosje, mund të them, për ata që dalin penzion. Sepse gjithë këtë karierët që kam bë, ata dalin me 95% në penzion. Ka vdekur në moshën 83 vjeçare këngëtari muzikës popullore Ismet Peja. Për të nderuar veprën e tij, para Ministrisë së Kulturës është vendosur baneri me fotografinë e Ismet Pejës dhe janë lëshuar këngë të tij. Derisa në sfond dëgjohej muzika e tij, para Ministrisë bën homazhe kryeministri Hoti dhe ministrja Dumoshi. Hoti tha se Ismet Peja do të mbahet në mend për këngët qytetare që u dëgjuan në të gjitha trojet shqiptare. Ndërsa ministrja Dumoshi vdekjen e tij e quajti lajm të trishtueshëm. Të nderuar shikues, ishin këto të gjitha materialet e përgatitura për këtë edicion të lajmeve. Për këto dhe informacionet më treja, do të takohemi në edicionin e zgjeruar të orës 15:00. Mirupafshim.